Kamardhur sot këtu në Kalan Rozafa, sepse prej këtu Shkodra zotërohet, shikohet bukur. Edhe e shikon, befasohesh për këtë vendosje gati krejtësisht në fush, një rafsht. Ka malet, kalon, shikon ujë, një qeni, lumi, po të ecësh shkon në det. Ka vendosje shumë të bukur Shkodra. Unë nuk kam për qëllim të bëj gjeografinë. Erdha këtu të them se në këtë Shkodër ka nisur për herë të parë kinemaja në Shqipëri. Është Koli Dromero, figurë e madhe. Vëllezrit Marubi. Pastaj po të kalojmë vjen Fishta, Mjeda. Të pafund figurat, të paso pasha. Sipërse më poshtë Migjeni. Po gjithsesi, nuk kam forcë dhe mundësi të bëj tërë historinë e pasur të lavdishme të Shkodrës në histori, në kulturë, në traditë, qytet 2500 vjeçar. Unë kam ardhur konkretisht për një gjë krejt modeste, të thjesht, kam ardhur të them se këtu, në këtë qytet, lindi Rikard Ljarja. Rikardi që u bëj famshëm në gjithë Shqipëri. E kishte lënë porosi, do të prehet këtu. Në Shkodër është Rikard Ljarja përsëri. Le ta ndjekim. Mu në bashën të ndër, po këndo bibia maraman. Mu në bashën të ndër, po këndo bibia maraman. Do t'jetë gjë parë që do t'bëjmë bashkë në shtëpinë e re? Çfarë? Do dalim të blejmë bashkë në përdyqane. Do mbushim çantën plot dhe do t'a mbajmë bashkë. Sa qef kam të shikoj një herë kështu. Romantike, poetike. Entuziaste. Simpatike. Optimizmi bën të bukur njeriu. Po ja, e zemë se ka kaluar ca kohë dhe ne imi mësuar në qytetë. Në drejtë maroj punë në zyrë, kthehem në shtëpi, pastaj. Pastaj? Po t'je dimër dhe t'kërkosh sallatë me domate, këtej nuk besoj t'a gjejmë. Tani që kemi ardhur, këtej për gjithmonë. Po unë kam dashur që ti t'jesh e lumtur. Ditën e enjte, më 1 prillit të vitit 1923, në ora 4 mbas dite, në shtëpi në Rus, nalt rruga e Kërçorëve, numër 1, në odën e zjarrit, Leo Djali. Baba im ka qenë një arsimtar, që ka studiu në Austri. Nona ka qenë nga një familje që merreshin me librin të gjithë, logoreci. Edhe kam qenë i vogël fare kur nana më lexonte prallë.
Pastaj erdhi një moment tjetër kur nuk më lexonte më, po fillova të lexoj vetë. Libri i parë ka qenë De Amicis Zemra, ose libri i dytë ka qenë Pinoku. Është i gjithë i filozofie, po ta lexosh kur je 70-80 vjeç është një mrekulli fillon e qanë. Këta në kartolina që i jati, ja qonte nga Pepe Lena, kur ishte me punë, ja qonte Ricardit për urim, se atere s'kishte kartolina në 28-ën, 26-ën, shive. Hyre në të 5-in vit, dhe shive ja ka bërë me 5 shkallë. Babakar le burri heshtur, shumë me kulturë, shumë i qetë. Kur kam qenë një 5 vjetë që më duket, aq afërsisht, pashku në shkollë me i fjallë, primit më kanë qutë të mësoj piano. Po erdhe një kohë se piano s'kisha në shpi, erdhe një kohë që s'kishe mundësi me pagu ma o familja. U gjetë një fizarmonik. Me nanën kishte një lidhje të jashtëzakonshme. U kuptoshin perfekt. Edhe më duket tanë sekretet i kishin bashk. Edhe bosh edhe triko e boshin gatushin bashk. Edhe ato bira lachat e shpis që ishën si petullat vogla. I bënde edhe Ricardi, boshin që nishin perde. I bënde të gjitha. Një burë që i bënde gjithë shka ishte Ricardi. Gjan, shkruaj dy reshta, herë dhe shkruaj, do shkruash të puth fort Ricardi, më ka marrë mali shumë, shumë, shumë. Ti voglio bene italisht. Misja jonë ka qenë një gjithë si kur një dorë shtërnguar të jeje imja dhe s'ke galviz ma. Do të njo me ato propozimet klasike, jo me ato nisjet me ngacmimet klasike ose me ezitimet. Ka qenë diçka si kur shumë e vendosur që në fillim. Nuk e di, këshu ndjem të dy, ndoshta këtyre të rive ju duke të qudi. Do të thënë t'jesh kaq afërt, t'jesh kaq mundësira dhe prap të dridhesh që t'i udorzove dhe të puthja. Dhe kjo puthja që pas natës parë u bësi rutinë, do më thonë, do më qonë të deri të dera e dhomës. Ku më flinja me atë arsimtarën që ishte aty, dhe ishte një përqafim gjithnjë edhe më me emocion, dhe ishte, do ishte nata e mirë e gjdo mbrëmje më tutje, jo, nuk. Po mendoj atë, ja, sa ekspedit kemi bërë, a një muaj, a dy, a tre, po mua më shdukur copa i jetës me bukur, me Ricardi, me bukra, prallë, prallë. Është pak të thua shprallë. Dhe u këthujem në Tiranë, por unë nuk e kuptoja që unë do të nisha e përzgjedhura një aktori që kishte shumë gjëra rrotull, shumë lakmime rrotull, shumë, nuk e di, ishte tjetër gjë fare. Dhe shë Marie, qëfar bëre, isha 22 vjeqe, qëfar bëre? Po do të ne i quanim dorzime dhe kjo që ishte. Nuk e di, kaloj një muaj, kaloj dy, vështirësi shumë të mëdhaja dhe u tremba me vlanë. Unë i kam dhuruar Ricardit librin Tregime zgjedhura të Kadares dhe i kam dhënë një shnim. Ka qenë një ëndër shumë e bukur, por do doja të përfundon të këtu dhe të mbete një miq të mirë. Nuk e përballoj dot më tutje. Dhe unë sa e rikthejmë kësaj që
mendova në ato muajt e parë, gjithmonë kish jepja të drejtë vetes. Rikaljarja në shumë gjëra, do më thëmë kishte një peshë krejt tjetër nga një vajzë pogradecare, shumë e re, shumë e brishtë, por duket a i vendimi me njërshëm i Ricardi që më kapi dorë në smëlshoj do të më kur, a i gjeti diçka që nuk e kishte gjetur në shoqërinë me cilin punon të deri atëherë, ose në afrimet e të tjerave afër ti. Ne na lidhi shumë në jetën tonë mendimi me njëri tjetrin, dialogu i sinqert deri në budallik në vlan. Ne ishim të sinqert me njëri tjetrin për gjithçka. Në atë që kishim kaluar, në atë që kalonim, në atë që mendonim. Ne brënda mureve të shpisë ishim shumë rehat me njëri tjetërës. Ne ishim karaktere shumë të prafërt me njëri tjetërë. Nuk e, do thë vërtet të dy ishim aktore dhe unë pata pasaj sukseset e bia, por nuk e konsideronim jetën t'i kushtoni vëmëndje si do visheshim, ku do dukeshim, ku do ishim pritjet, jo, vetëm të tërequr, vetëm prapa kamera, vetëm në atë qetsin tonë. Ne ishim shumë komfort, edhe pse kishim diferencë moshet. Ne organizoshim vetë në shtëpi, knoshim, kthehim. Ricardi gjithmonë mjep të libra, e lexonte për vete, do të natës që lexoj edhe ti. Pastaj e merrte edhe nana, pastaj kishte edhe baba dhe i rrotulloheshim gjithmonë. Kur u bë, që më thuan ju që Ricardi u bë i famshëm, në shtëpit ton, as nuk ekzistonte që Ricardi ishte bë i famshëm. As nuk u nite fare, sa të shpiton të thoshin, ajo është artist, një tjetër është ingjiner, një tjetër është doktor. Nana i rase pranon të fare, kur vitën në i komshi, në një të është e ke djalin aktor, a, so indiferent e ka kena, dhe të shi rritu jeme në, ma kërë si s'kishi t'i shi i fjeme, kur? A, oke, punën, thoshin. Se përmende kur që ishte në i aktor, o kishte në një vlerë më rëndësi, Ricardi ishte si fëmija i shpis, ishte djali i shpis. Baba nuk donte kur që Ricardi ishte këtu. Si kanë lënë gjapa, i thanë e pa e shah. I thoshin ti bilet, do vish aty në teatr, e ty do të qeshin mërti që i thoshin, e se pranoshin bot që ai do bësh këtu. Nuk e doshin fare, se pranoshin fare. Çdo diskutim që kam pas me Gjumar, gjithmonë thoshte që ti e di më mirë se kushdo tjetër që është e mirë për ty. Papi nuk qortonte asnjëherë. Nuk e kishte zakon asnjëherë që të qortonte. Do me thënë gjithmonë me të ishte bashkë bisedim që ti unë nuk e di si e gjeje vetëm, që filloje e flisje. Dhe asnjëherë qortim, vetëm këshillë. Edhe mbaj mend një nga këshillat në formë qërtimi që mund vinë nga babi është Lolo, gjithçka me masë. I hera parë që babi është bërgjysh ka qenë me vajzën tim, me Perlën. Edhe ishte, nuk diskutohet për gjithë, për mamën, për babën, për Leon, për gjithë ka qenë një eveniment. Një nga vetitë e babi ka qenë gjithmonë që ka pasur shumë durim. Po të merë si shumë durim, durim për ca gjëra, për shumë që njerëzit në përgjithësi nuk kanë durim, të tipit. Për vitë e ri ka ishën personë që bëndë majonezë në shpi. Se majoneza ishte diçka që ta përzjehe me një farë ritme dhe një farë qëtësie, gjithë që nuk e bëndë do njëri tjetër, dhe unë mbaj më mbaj, më shumë që bëndë majonezë në shpi dhe nuk prishej. Majoneza ka ishën një, tjetra ka ishën hekurose. Shumë mund të hekuroste, dhe nuk ishte ishte diçka që ja përshte, kishte shumë durim të këto gjëra dhe vogla. Mbaj mund që babi ka hekurosu robot, me cilat Perla ka dalë nga materiteti. Ka ca momente, përshme që Dionë e mërë të karikën e ti të vogël, i ullej për para babit, kishte një vënd ku rrinë të babit në kuzhinë. Dhe ka momente që bërë një biset, si më bërë një biset, një tre vjetë qarë,
në gjyshin. Dhe gjithmonë, kështu ka qenë se gjyshi, i krijon dhe një loj pache, një loj qetsie, sigurisht jep të këto këshillat, dhe mëson të Dionin si të hithë limonin peshkut. Edhe gjithmonë, bajmë në ka pas korrigjuar, në korrigjon dhe gjithmonë për gjuhën Shqipe. Edhe në ca video që kam me Dionin për shumë, korrigjon gjithë kohës Dionin si të thotë fjalët mirë Shqipe. Babi ka pasur gjithmonë pasion shumë të madh për librat. Edhe pa them mua që e njoh si prim, po kam dëgjuar edhe nga shumë njerëz tjerë që e ka pasur qenë në fëmijëri këtë pasionin për librat. Edhe më vonë që kur fillova të mësoja të lexoj, më thënë, ishte personi që më drejtonte dhe më thoshte, "Lo, lexo këtë librin tani." Lexoja, "Lo, lexo këtë librin tani." Dhe ka qenë ai që gjatë qitë jetës më ka orientuar dhe më ka prezentuar me çfarë duhet lexoj, çfarë duhet lexoj. Dhe më duhej gjithmonë të më thonë pyesja babën, që thosha shikoj duk lexoj në një gjë çfarë çfarë mund të lexoj dhe ishte babi gjithmonë ajo busa që më orientonte. Dhe këtë veri dhe tani për shembull, kthehemi në shtëpi, kam bibliotekën me librat e tij, kam shumë dëshirë të lexoj, por gjithmonë humbas dhe ndiej që nuk më thonë dua ta pyes, po çfarë lexoj tani? Më mungon ky tash si busu. Tamam si busu. Së shkolla e pjesh, djalë Rikardit. Unë kam që fëmi... Si vetë vetja, dhe nëse gjithmonë një. I biri Rikardit, i biri Rikardit. Po? Unë... Pause. Unë e shmang edhe mendimin që është larguar. Thumë, dhe në këtu jam rritë, po jetoj për balë. Edhe kur jam shpitime, kur jam shpitime, ajo është tu. Mirë zemra. E lëmë që Rikardi, aty ku është krenar që ka lënë një djalë të tillë pas. Faleminderit për intervistën, të uroj jetë të bukur. Faleminderit.
Zakonisht e pinte kafen me mu dhe me saj mirin, po ishte shumë i mërzitur. Qa ke më Rikard, si qa kanta se morët vesh? Jo, i thëm ne. Po ka, ka dal lajmi në për Tiran, tha. Në gjithë Shqiprin, pas ka, që ka vdek Rikardi. Po që mërzitesh, a je gjallë? Jam, po, tha, po që aty bëj njerëzve, ta që vazhdimisht, ta shajnë. Ishte shumë i trënditur, është kështu apo jo? Atëre me këshillën e saj mirit, unë e marë Rikardin në motorin tim dhe e nxjerr shëtitje në për Tiranë. Jo, nuk mund të merrni me mend reagimin e njerëzve, se jo Shqipër Tiranë, apo gjithë Shqipëria e kështë e marrë vesh për 24 orë. Ata në fytyra kështu ta... Dhe Rikardi që ishte prapa me ju bërtiste atër të ishte. Jam gjallë. A ju ka botuar dhe një libër që quhet Ko Qensh dhe më thot mua që Piro thot libri im ka hyrë në bibliotekën e Kongresit Amerikan. O, zot, thashun me mendjen time, çna Polli Belaja se kishim ca gënjeshtarën ki në studion e qështë. Sa të dushë, më. Thash, po dhe Rikardi e mbajta sepse kisha respekt. Mirë po erdi koha që shkova në Washington, dhe takova dhe drejtorin e Evropës Juglindore, dhe pata kura, sigurisht nuk kisha shumë likësi, po kisha një lojë dyshimi, thash, më falni. Unë kam një shok, Timin, regjizor filmash, që e dua shumë, e kam shok të mirë, po më thot një gjë që unë s'para e besoj, që ka një libër kohë që e në shkëtu. Edhe aju më tha, si quhet, dhe unë Rikard Larja, unë në kompjuter, lezoj, dhe tha, si quhet, Ko Qensh. Po, tha, këtu e ka librin. Dhe nga jo ko, respekti për Rikardin më rritë më shumë. I përjetë shumë qafë s'kujtimi Rikardin. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Ishte sola qumshti. Me lana të mencës. Faleminderit. Ej, Ana! Po e pe ati ndritin e peshkimit i thuj të mpresi. Aktiviteti i ti si muzikant fillon që në rininë e ti të hershme, duke u angazhu dhe duke dhënë një kontribut të çmuar në institucionet e tjera kulturore artistike të qytetit të Shkodrës, por edhe sidomos me estradën e qytetit të Shkodrës, me estradën e teatrit Migjeni. Veprimtaria e ti 7 vjeçare në teatrin Migjeni si aktor profesionist
Pra, fillon vitin 66 dhe mbaron në vitin 73. Është shumë e frytshme sepse kemi rreth 18 angazhime të tij në role kryesore në shumë drama, në dramaturgji, por gjatë këtij aktiviteti ai evidentohet edhe për dy regjizura, pra janë veprat e para të tij si regjizor në trupin e teatrit Migjeni. Ricordi rikthehet më shumë viteve në Shkodër në vitin 2009 duke interpretuar rolin e fundit të tij në skenën e tij të dashur të teatrit Migjeni, tek shëngjon kryepremi një vepër e Stefan Çapalikut në rolin e Gjonit. Me mua nuk ka fillim. Ka qenë pa fillim. Që në kopsht, shkollë fillore, në gjimnaz, në institut, e më vonë. Aso kohë, në Shkodër, ndjehej shumë, po nënta lufta psikologjike ndërmjet katolikëve dhe muslimanëve. Unë isha musliman. Njerëzit dinin katolikë. Dhe shpesh, në atë mosh, sa ishim 15-16 vjeçar, më lidheshim në pështia, bënim mbrëmje vallëzime, po mbrëmje në mëngjes. Pra, nuk shkonim në shkollë, i linim çantat gjithë bashkë diku dhe më lidheshim. Dhe kryesisht, mbaj mend, më lidheshim të shtëpia një aktori, Les Nreka ka qenë, e bie ti, Nikolina, ishte shoqe e ngushtë, po një vajzë e shkëlqyeshme. E një nga këto ditët, unë me Nikolinën ishim në obor të gjimnazit, ishte Ricardi, unë, Nikolina, dikush tjetër atje, dhe po e pyet Nikolinën njëra, i thot, Nikolinë, si kalu dje? I thot, qa kena bo, qef dje, dhe pse? S'kena bo, as një otu me vedi. Ricardi ke ligurës, se vetë që dite që jam musliman ishte Ricardi. Se në Shkodër otu e thoshin muslimanve, otoman. Po, Ricardi ka që ishte prezent në gjitha mbrëmjet, se ishte fizamonikisht, s'kishtë orkest, vetëm Ricardi, vite fizamonikisht, dhe ne kërceni. Ishim në një klasë për 4 vjetë tjera. E pasaj, jeta si që bënë seleksionin, filloi edhe të studentët e kursit tonë. Dikush ngeli në vënd, dikush u bë telekronist, dikush përgjegjës vatra e kulture. Ata që u bën aktorë ishin me gishta, njën ata ishte pa dyshim Ricardi, që veçonte nga të tjerë. Edhe veçonte jo vetëm në shok të klasë, veçonte në shok e të gjitha klasave që kishin marrë institutin e lartë. Nadia, mirë. Mirë se vjen. Ricardi ishte bohem. Unë kam qef ta kujtoj sot gëzushëm Ricardin. Ne kemi punu së bashku të shumë mirë. Ishte një kimia artistike, të mund. Ai ishte kaq i lirë, kaq i natyrshëm. Pa poza, pa shikuse, ne femrat edhe shikohemi, mos nuk e kemi mirë këta që... Ai ishte thjeshtë. Edhe në qovë se ti, dhe me thanë, nuk e ndjeje, a i hytë dhe kaq natyrshëm, sa dhe ty detoronte, si të ushtë natyrshmëria ti. Do ta kishte zili çdo artist që të kishte këtë raport në film. Ishte si thosh një brilant i cili i dha një frymë të re interpretimit në film. Ai thoshte Dimitri ishte europian edhe në atë kohë dhe familja e tij ishte një familje që i rriti këto fëmijë me shumë dashuri dhe me shumë liri. Plus që ishte një rreth intelektual qoftë nga jema, qoftë nga jati. Edhe së fundi, mas ka që ko është, në 2008-ën, nafton drejtori teatrit Shkodrës, në Not Shefa, për drejtu një spektakl për
e kompozitorin e majtë prej një akova. Shku më bashkë më Ricardo, po a improvizonte, muzikant, të ullë në piano. Sa filloj spektakle, një publik i mrekullueshëm, i përsjellur, edhe filloj margjelen. La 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 la. Edhe ja vazhdova unë. Moj margjel, moj risojnike, qika e malcis kreshnike, qka të thot zemra brefisnike. O, publiku me shumë knaci. Trëme. Sa së në loj zemra nga frika. Dhe dhja më trimëresh. Po së më shkon të kur nërmën se do ishe ti. Pse? Nuk më njojti nga më shumim. Për shëndetin tonë, dhe për shëndetin e të bukurave sinjorina. Bravo, Pepin! Jera i vërtet! Se nuk piti, Skender. Njoja dhe misia me Ricardin e ka zënë fillën në shtator të vitit 1963. Ricardi, muzikant, i binte pianos fizarmonikës dhe shoku im i afërt i ngushtë i kursit Gulem Radoja edhe i nga Shkodra, por dhe i muzikant, dhe të tre mblidheshim këndonim. Kjo kënga na bashkoi të treve. Ricardi ishte tepër i përmbajtur se kishte shumë gatshmime nga vajzat, që e pëlqenin, t'jallë simpatik, artist filmi, e gutën dhe, pa i çuditërisht ditë shumë e përmbajtur. Dhe një ditë, ishte dhe një detaj shumë i bukur, sa në komodinën e ti në dhomë, u gjendë një trëndafil. Dhe Dreka e pa, dhe tha, Ricard, sot pas ka arë trëndafili. Kjo miqësi u lidhe më tepër, kur unë shkova në Shkodër. Muam të kojtë të bënja 6 muaj zborë në Shkodër. Dhe shansi ishte që reparti u shtarak ishte afër shtëpisë Ricardit. Dhe kjo më jep të mundësi mua që sa herë që dilja, unë në shtëpinë e Ricardit kisha lënë robet civile. Shkonja u shtarak, vishesha civil, dhe gati çdo fundjavë unë isha në shtëpinë e Ricardit për drek. Aty ndjenja tamam familjen time. Babai, motra dhe nëna e Ricardit më prisin tamam si njëri të familjes. Dhe aty ka një gjë tepër interesante. Dreka e parë, ulëm në tavolinë dhe në moment unë ishte pjata me sallat edhe piruni im kapi një domate. E futa në gojë dhe tak ngjeca. Domatja ishte me sheqerë. Ndjeva që dhe Ricardi e pa dhe ai busqeshi dhe unë ju afrohi thash, më duket Ricard se nana ka nga tru kripën me sheqerin. Ai qeshi më të ebër dhe tha, jo bujar tha, neve salatën tha e bëj me sheqer. Sa të unë kanë betu? Ashtë i sa po dollim në ujrat e mbi zbetan. Fitore! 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 Ura! Fitore! Thank you.
Alo? Jam këtu para ekranit në arkivin e filmit dhe përshikoj sekuenca nga filmi Rrugë të Bardha, i cili ka filluar gjërimet me 1973. I bie që Rikard Larja të jetë 30 vjeç. Dhe ky film kanë kaluar gati 50 vjet. Dhe na vjen sot sikur të jetë gjëruar dje. Sikur të jetë në këtë çast që po flasim. Kjo është magjia e kinemas. Çudia e kinemas që personazhet, karakteret enden përjetësisht në këtë bezë dhe ne jetojmë me kujtimet e tyre, me impresionet e ditës parë. Ndoshta vazhdojmë edhe ne filmin ton të pambaruar, Rikardi. Ky dokumentar i kushtohet këtij njeriu, i cili i ka dhënë aq shumë ekranit shqiptar. Po në këtë meditim timin, duke dashur që ta sjell Rikardin në kulmin e tij, jo vetëm të moshës, po edhe të krijimtarisë artistike, fillova, lexova dhe pash Elita Cangoni ka ikur. Rikardi ka ikur. Viktor Gjika ka ikur. Vath Koreshi, skenaristi, ka ikur. Agim Qiriaki ka ikur. Minella Borova ka ikur. Ilija Shyti ka ikur. Sali Doçi ka ikur. Ka ikur, ka ikur. Çfarë dhimbje. Po ata na kanë lënë një gjë madhështore. Na kanë lënë këtë film që në logjikën time është filmi më i dashur, më i realizuar i ekranit shqiptar. Po përse është ky film kështu, sipas meje? Sepse është filmi i njerëzve të mirë, i njerëzve që duan të komunikojnë, i njerëzve që japin dashuri. Dhe pikërisht ky Deda, s'ka njerëj në Shqipëri që e ka parë këtë film dhe nuk e di Deda. Deda që dha jetën për njerëzit që janë të dashuruar, për njerëzit që duan jetën. Merë dhe pak bukë. Kinema e jonë ka qenë e drejtë për drejtë, nuk kemi gënjur, kemi bërë atë që keni mundur, sigurisht ideologjia ka qenë, sepse vetëm të dish se si kanë kaluar skenaret, derisa që pas filmi ka pas një odisee të laftarshme, redaksia, bënte 50 vretje, korrigjoheshin, bënte kolektivi, skenar, 50 vretje, merrte drejtori, merrte komiteti partisë, merrte komiteti zëvëdhe, atëherë thoshin, fillo, filloje, maroje, hiqe këte, veje këte, hiqe këte, veje këte, pastaj shkonte atje, atje, shihesh, dhe thoshin, të çfaqet, ose të rregullohet. Ka pas edhe një tension psikologjik të të mërshëm, çfarë do thonë, sepse ne kemi qenë të gjithë në shërbim të asaj ideologjie. Pavarësisht sa i kanë arritur, i kanë shkuar, ne i kanë shkuar këtej. Tirana, kryeqyteti i Shqipërisë, kryeqyteti i parë i Evropës që është duke shliruar nga partizanët e vet. Çado që të flitet për Rikard Larje, ne jemi borxhli ndaj veprës tij. Ja ishte një fytyrë ëngjëllore, portret ëngjëllor. Ky portret ëngjëllor i plekshur me talentin e bëri atë një nga aktorët më të preferuar dhe më të privilegjuar të kinemas shqiptare. Atë përvojë që pati me Viktorin dhe me Dimitar Nagnosin, unë mendoj që ai vodhi prej tyre regjizur. Dhe ka bërë filmin 1979,
Radio Stacion. Ai ca bërë një punë të shkëlqyer në zgjedhjen e aktorëve. Sepse ai skenar ka shumë karaktere brenda. Ai ka bërë një punë do të thosha titanike sepse ishte i vështirë sheshi xhirimit, të xhiruar një muaj natën dhe aktorët vinin të lodhur, vinin në punë si se kollaj, po aktorët përgjigjen vetëm për veten e tyre, ai përgjigjen për gjithë filmin. Dhe duke qenë dhe vetë aktor, ai na me epe kurajo, ruante freskin e gjirimit, dhe gja me mish kishte Ricardi, ishte që dhe vretjen mund t'ja meri për sugjerim, si kur të sugjerim dhe diçka, jo vretje. Vinde me skica për mizanskenet, edhe nuk vonoheshim kur vinim shesh gjirimit. Dzite skicat, edhe me njerë fillon ndërtoj, e bënde këtë për një arsye të thjeshtë që t'i jepe i kohë interpretimit, jo organizimit të televizijeve të aktorëve. Ricardi për mua është në podin e nderit, si aktor, si regjizor dhe si njeri. E jo fle Tirana, po japim lajmet. Në park, Borgjeze, fal fort! Ju flet Tirana! Ricardi më në kam takuar kur ishte duke gjëruar fit për dhe stacione, me skenat Ismail Gadares, si pas romanit në ndorin kryqyteti. Gjironte pikrisht aty ku ka qenë radio stacioni, Radio Tirana dikur, afër rrugës Kavajës. Isha kureshtar, do një të shifja si punoj, studiove janë në sektor të ndryshme edhe vajtë të punoj montaj, dhe pas skenat i bënte në montaj, si punon të në montaj. Aty filluam, po më thonë të bisedonim. Kjo ka qenë njohja fillimisht me Ricardin. 1979. Ricardi është një njerëz që nuk të lë që të kesh një domethënë, një droje të tillë. Të bën të ndihesh, të bën të ndihesh e mirë. Si njerëz, Ricardi është për mua ai që ka qenë gjithmonë për mua. Domethënë, njeriu i mirë ose madje shumë i mirë. Kurse si artist është shtuar me kalimin e kohës, është do të thonë duke ripar punën e tij. Më është rritur vlerësimi për Ricardin. Unë kam provuar një herë. Jo vetëm si aktor, por si regjisor mua më duket edhe më me vlerë se sa si aktor. Për njëri shumë i njohur, do të thonë nga artistët më të njohur ka qenë atko. Po i bile ka qenë artist në mod kur doli në fillim, që ishte i ri. E megjithatë nuk e i tregonte fare, nuk e kishte fare të ndjesinë e njeriu të famshëm, të njohur. Kur nuk ka dashur të hyjë mbi të tjerët, për arsye se ai ka vetveten, e ka pas vetveten, çaj që është, edhe pikrisht këto vlera e tij ka qenë se nuk ka lujt. Edhe po në kohën e kur ishte monizmi në Shqipëri, aku duhet të rrahej, gjoksit, të rrëjë, të lujt. Jo, ai ka qenë njeri, ka qenë njeri. Ricardi shprehte dashurinë çdo moment. Ricardi ishte ai që krijonte një atmosferë të jashtëzakonshme. Dhe, mirë po kjo atmosferë tek ne, e dim që tek ne artistët ndikon shumë. Dhe Ricardi, nëse ka bërë një gjë fantastike me ne, aktorët që ishin të rinj, ka bërë pikërisht këtë që ne krijonte një atmosferë të shkëlqyer. Nuk mërzitej ai në sheshin e gjërimit, unë kam punuar me shumë regjisorë të tjerë, nuk kishte Ricardi në sheshin e gjërimit momente ku të uloriste, ku të ishte të ta humbiste, si të thuash, të ruane kështu. Jo, Ricardi
i kalon dhe në atë mënyrën e ti, pak më thjesht gjërat edhe përpishet të shliron dhe biles, që ti të jepje maksimumin tënë. Ricardi, për mua ka qenë një pasurie madhe, jo vetëm për artin shqiptare, për kineman shqiptare, po për mua personalisht. Ricardi u bë dhe një person, Ricardi ishte për i familjes së çdo shqiptari, një antar i familjes së çdo shqiptari, po në familjen time hyri Ricardi i gjallë, jo nëpërmjet kutisë së televizorit. E kam pasur simbolik të gjithë punës time, sepse më jo vetëm që ai ishte ai krijuesi, ai aktor i madh shqiptar, po për mua ishte edhe ai që më nxorri në sytë e publikut, ashtu siç unë kisha nevojë të shpresha, dhe këtë gjë ma bëri me filmin Kur hapen dyert e jetës. Jam përpjekur në një mënyrë apo tjetër t'ia shpreh këtë mirënjohje me përulje, sepse të mëdhenjve duhet u përulësh, dhe unë i përulem Rikard Ljarës. Për mu ka qenë maja kompastit të fillimit jetës teme. Se bën një mënyrë figurative, që vetë kompasti dikun dhe pastaj bën rrethin ti të madh ose më të madh ose më të madh, po ka një pikë. Vjen filmi Kur hapen dyert e jetës. Më thret në veçanti, e më thot një gjë të ashtë një rol, shumë interesant, e kam shkruar për ty, thot, Legura Kuqe. Ashtë ai mësuesi thot në katun, që ka medat, ja kanë harru, por atje ai nuk as nuk do të më prish punë, thot, po do më rregullo punën edhe vetë, që më kanë edhe mirë, po edhe ishte në vjell. Okej, e bëja të kino provë, fitova, edhe fillun gjirimet. Do pritshim borën e parë, që bide një borë, që zakonisht në Vërmosh, bide një borë, 2-3 ditore, shkrinjet, pas e vjen e borë atje, dhe si nuk shkrinjet mo. Kur do në dira borë a parë, e në zunit atje, 2 muaj. Nuk vinë dhe do të magin e poshtë, kishin vetë 2 metra borë. Një po fillon një jetë tjetër, ishte një trup shumë interesante. Ai nuk mund të thuash se ishte një aktor. Ai ishte multi-artist. Ricardi ishte model i një njeriu të përsosur. Lëvizim ose për hapet goja. Zuar. Bëm gabim që se morëm televizorin e klubit. Në vitin 1993, me rasin e festivalit të parë të teatrit bar shqiptar në Tiranë, e ku fill pas shfaqjes, vjen Ricardi më uron dhe më thot, nesër do të pim kafe pa tjetër. Po, them, umurëm vesh, nesër në orën 10 takojmi me Ricardin, dhe Ricardi më ofron skenarin, atëherë quajtur folk, apo prall. Ishte viti kur Ricardi aplikon në fondi i filmit, po mduket atëherë ka qenë viti i parë që kishte startuar, dhe sa mbaj mend, i kishin dhënë një shumë për 150.000 dollarve, që kuptohet ishte një shumë e cila nuk mundështë të rrumbullaksonte kërkesat financiare të filmit për të realizuar. Atë Ricardi e merr skenarin dhe e bëton si libër, edhe heqi dorë nga realizimi i filmit. Filmi që më kalon mbresa dhe që me krenari të madhe kam folë dhe flasë vazhdimisht në mjedise jo shqiptare, është filmi Rrugë dhe Bardha. Unë vazhdimisht kam folë dhe flasë për atë realizim të ati personajin nga unë e Ricardit si një prej realizime më të mirë ndoshta në kinematografinë shqiptare, me që me plot të drejtë, jo unë vetëm, por sa kam një oni edhe kritika botërore ku ka pas rasta shefa të filmi ka cilësuar si një prej kreacione më të ndritura të një artisti shqiptar. Thank you.
Musical. Nuk e di si mund të shprehe me fjalë, se nuk jam ustaj i fjalës, por them që zëri i ti është i pavdekshëm. Nuk duhet haruar që Ricardi në fund të jetës së ti ka shkruar, po edhe ka pikturuar. Dhe kjo s'ka se si mos më prek mua si një piktor. Unë kam ndarë shumë biseda me të mbi pikturën. Edhe ai jo vetëm që nuk e pranonte që bënte ndonjë gjë serioze, po thjesht dështë të bënte veten e ti. Edhe bënde atë veten e ti ekstravagante, atë që quhej superiore. Do me thënë, kishte një lloj qasje surreale ndaj pikturës. Deshte të arratisej, si të thuash nga realiteti i filmit, ose nga realiteti i jetës e ti të artit, mendoj unë. Ricardi nuk përfaqësonte vetëm personazhet e ti, po përfaqësonte edhe veten e ti. Të gjithë njerëzit e janë gjendje që dallojnë për te personazheve të ti, Ricardin. Dhe ai ka qëndruar besnik vetes, mendoj unë. Mos haro që piktorët shqiptarë kanë qenë drejt për drejt të ndikuar nga kinematografia. Me Ricardin u miqësuam shumë në kinostudio. Erdhi ku ju hoq filmi Hysen Akanit dhe na u dha ne. Sonja e zotni, Roma po i hap një rrugë të re botës. Edhe kështu këti filmi i hymë bashkë, duke përfituar dhe nga miqësia që kishim me njëri tjetrin, i hymë kësaj aventure, si të thuash. Edhe u xhiru gjithë filmin në Korçë. Në herën e dytë, që u lidha me Ricardin, ishte sebep një skenar që u është ilegalet. Na pëlqeu se ishte aksion filmi. Domthonë, Kinostudio ka qenë një familje e madhe me 680 vetë, po kemi shku shumë mirë me njëri tjetrin. Me Ricardin kena shku shumë mirë, ka qenë një zëmërgjër shumë. Edhe kur erdi nga Greqia, hiku dhe në Greqi. Shkoj në Greqi Ricardi që të bënde piktura, që a piktura, ajde këto, ma se mërzit atje, u këtë dhe. E jeton të me Zikën, Zika që ishte, Zika ishte një qenë. Qeni Ricardit, Zika, këshu e Zika, shu shkëshim njëthim kocka edhe gjak. Këj një kasap tu, ja qëshim Zikës, edhe kjo është gjithë jetë e Ricardit. Ca piktura, Zika, edhe... Deri sa mësaj erdi Marjeta, erdi nga Greqia, jo shumë e shkathës, shumë e zonja, edhe u kryu në të mardhene tjera mësaj. Në karë shumë keqë kërë iku. Jërë zakonisht keqë, loj edhe kjo Covid-i, u detyruam, që mos më mërë një pjesë asë në varrim. Edhe një aktor i këtyre për masa, be. Ngrit duart lartë. Do një para o plak? Eh, kjo luft. I prish njërzit e mirë. Mos e ullë duart. Njëri ju para vdekës është i dobet. Gëltit diku një lukë qorbë të prishur. Dhe pasaj vjell të rjetën. Ky është libri juaj i parë dhe quhet Abetare. A B T A R E. Shikon portretin e Ricardit. Pre fillimit të tij që dritan shkapa. Roli
komisarit dritës që i dha lavdin, lavdi që ruajti deri në fund. Po, që ishte karakteristike në këtë portret? Ishte lirësia e syve. Një sy që lëshon dritë, që përcjell të mirë. Në që kemi tim, pa dashu që të kaloj në rolin e një kritiku, thjesht duke pasu këto kohë në dorë, arritet e të interpretimet e ti aktoreske, gjykoj se nga filmi në film, ajo që ishte tipike për një aktor, ndryshimi i karakterit, dhe sjellja e një versioni të ri të një karakteri të ri. Ricardi këtë nuk e bëri me shumë buj, me shumë goditje, por me një interpretim të vazhdueshëm, të ndjeshëm në ca sy të cilët sillnin karakteret. Të kalojmë me radhë nga drita shkapa deri tek dueli heshtur, nga dhimbi vdekje tek fletë të bardha. Rolin e një shkrimtari. Gjykoj se shkrimtari ishte roli i tij më i përshtatshëm. Se ai kishte filluar të ishte një shkrimtar. Por asnjëherë Ricardi nuk bërtiti në teatrësimet e tij. Në fillim është thjesht një portret i pastër me sy të lirë dhe aty ne shikojmë personazhin i cili vjen duke u teatrësuar, detyra baze e aktorit. Më vonë, me kalimin e viteve, sikur në portretin e tij ai kërkon që të bëjë diçka dhe mbivendos dikun të mustekje, dikun të qyslyk, por gjithmonë mbetet pa ai. Një perceptim e një njeriu që prej së brendshmi sjell ndryshimin, sjell karakterin. Përveç të tjerave, portreti i Ricardi Larjes kishte jo vetëm emërsinë, por qytetari. Në mendimin tim, Ricardi solli qytetarin në ekranin shqiptar. Kjo ka qenë merita e tij e patjetërsueshme. Ndaj deri në fund mbeti i adhuruar për publikun. Si duket do të ndrojmë këtu sot? Pse partneri këtu kemi ardhur? Atëhere përse i lini komunistët e t'i vëdhisin? Gjete dhe një herë asin të regoni humanizmin tuaj. Qeshti. A pra qeshti. Tak zoni. E të rëshiko. Djali kompletu, nda që me shkru, nda që me muzik, nda që për arti, nda që... Edhe i ndrydhën, i qik, i ndrydhën, dhe më kam. Në sensin që i duke pa shumë gjana rrëthuse që i kanë kenë. A mundu me kenë me kam për tokë, e jo me as malështor, as distancë. Ricardi mësoj qëfar dhe thotë logikë kompozicionale për muzikën e filmit, sepse e ishte regjizor i kompletuar, dhe ishte një njohës i mirë i muzikës dhe e ditë se qëfar funksionit duhet këtë muzika në film. Më mësoj logikën se si përdorën, se si duhet të jetë tema kryesore, tema sekundare, ose kundërvënja tema si mas dramaturgjisë të zhvillimit të filmit. Më mësoj
edhe nga ana teknike se si duhet ndërtu, sepse është një procedurë edhe teknike, si duhet ndërtu që të mos damtohet një muzikë kur të vendoset film sipas minutazhit, sekuencave të nevojshme. Ricardi ishte një ortek energjish në momentin që ai shkarkohej, dhe ngarkonte partnerët me të cilët punonte. Unë jam i bindur kështu ka ndodhur me të gjithë, me mua kështu ka ndodhur. Skena ishte e realizuar si note, do bëj muzikë. Unë e bëra muzikën dhe Ricardi thashë kërkoj një favor. Këtë moment do ta montojmë edhe një herë sipas konceptit që kam bërë unë muzikë. Sigurisht ai duke qenë vetë një njohës i mirë i muzikës dhe duke vlerësuar rolin që ka muzika në film. Atë psikologjinë e momentit të personazhit që është prapë shkuet poshtkatimit, unë e kisha bërë me një dhimbje të korit që në fakt përfaqësonte të gjithë burgosurit që ishin atë kam që prisnin me ankth momentin e asaj çfarë do të ndodhte. Pam, futi një komer, edhe futesh tema e filmit. Kur e dëgjoi edhe Ricardi, tha, po, do ta bëj. Ju dini që Ricardi është marrë muzikë në fëmininë dhe rininë e tij. Dhe kjo flet palosje që është në arkivin tim, është një dokument me shumë vlerë që tregon se Ricard Lare në moshën 17 vjeçare luante në orkestrën simfonike të qytetit të Shkodrës. Dhe ky është i pari koncert simfonik ku Ricard Lare është i ulur në pultin e fagotistit. Ricardi ka qenë një shpirt i krijuar në të bord për të folur përmes gjuhës së artit. Që kam besim të këshia të tua. Ti kam dhenë se nuk e konflikt interesi me mua. Që ata që me ndonë në më thua. Ja i betëmi që kam besim. Dhe për këta të falenderoj, Ricardi. Post scriptum. Besoj se kur të takohemi, do besetojmë edhe me qatë. Dhe ratu që më kishe dërguar, përlecoj të qka. Ja. Ti komu si për më doli pyetja, që është atë dheu? Vërtet, që është atë dheu, a nuk jam unë atë dheu, gruaja dhe fëmijit, o borim, toka ku kam bjellë si vjetë postan e krush. A nuk është atë dheu, kom shiu im, lagja, shati për kashi, a i lume që s'pushon së rjeduri, a nuk është atë dheu, qua që plasin? Këngët që këndojmë në vaj, gjama, a nuk është dhe o barët e gjyshve, të sërgjyshve? A nuk është dhe gjithë qka në në të tokë, në mbi të tokë, dhe e të kramurë? Që është që kjo është dhe o? Një piramid që fillon të kunë dhe maron të flamurë. Po për shumë ka ndoshta përshkatje të kota, ndoshta dhe madhore. Nga komplekset të ngatruara psikologjike, pronësie, grindje, gjelozie, inferioriteti, karakteri. Lindë pyetja. O atë dhe, o të mbroj. O ti, që po bënë për mua? Dhe qëfëse kjo pyetja, smerë përgjigje, ashtu si ashtë ndërtuar në kokën e ati që pyetë. Atëre, rinatë të si me vjerë, ngre kokën dhe pështuj për pjetë. Ricardi ka qenë nga ta artistë, që artin e ka konsideruar religion personal dhe karshi artit është sjellur si besimtar i devotshëm, në të cilin ka lënë shpirtin, ka lënë thellësinë, ai nuk ka kërkuar privilegj nga arti, përkundrazi. Artin e ka konsideruar si mallkim,
cilit është dashur t'i falë gjithçka, t'i falë thellësitë e shpirtit dhe të mos merë asgjë si këthin. Ka qenë viti 2000, dikun aty nga pranvera. Më thotë Ricardi që Nardi, një njëri afërt i ti, me cilën kishte jo vetëm lidhje fisnore, gjaku, por kishte lidhje afërsi shpirtërore. Më tha ka vdek dhe ka lënë një testament. Testamentin e ka lënë në favorin tim, 20.000 në Shkodër, janë keq ekonomikish, le ta gëzojnë ato. Me befasoj kjo, jo se nuk e njihja Ricardin, ja dija zemën e barë ti, po thash mos është nëj mendim emocional, nëj vendim i marrë në kështu, i qastit, i pamenuar mirë. Edhe i thash, o Ricardin, thash, ti e ke dash fort Nardin. A nështë nuk është mirë që mos t'ja respektosh dëshirën e ti të mramme. Nardi tha, dhe këtu e nalë pak u prek. Nardi bani tijen, nësa unë do bajtemën. Merë, tha, vazhdo procedurën. E morë shkova në Shkodër, e paraqitën në gjykatë. Dhe pasaj gjykata venosi, heqën dorë të Ricardit në testamenti. E kam fiksuar në memorje që prezentimi e bëm me Ricardin të emocionuar. Ricardi që interpreton të aqë lirëshim në përfilma, në fejesë, po emocionuar. Unë personalisht e konsideroj edhe njësi nga mësusit e mi në ecurin time gjatë jetës, sepse Ricardi, ku shkonja unë Tiranë, bisedonte me orë të tëra me mua. Për të gjitha problemet, naturisht që Ricardi ishte një intelektual i formuar në të gjitha fushat e jetës, pa përmendur të tjerët, por kur të flisim me Ricardin edhe për mjekësin me orë të tëra, ishte e çuditshme. Një ditë nga këto muajt e fundit, kur shkoj unë në Tiranë, Marit të thotë, ajtë të futesh në dhomë të takosh Ricardin. Unë i kam ndërprerë lidhjet edhe me shoqërinë edhe me miqtë, nuk e takoj, tha po ty, takon të hyqë dhe kam hyrë, kam bërë bisedë në fundit atje në dhomë, më ka falënderuar. Ricardi gjithmonë dhe atje i shtrirë ishte me laptopin, që vazhdon të shkruante. Ricardi i meritoj të gjitha dhe që ndopë me vlanë. Dy gjyra pas ka të bukra jeta. Fillimi është një arme fort që ty do të ndimoj të përbalosh të gjitha vështirësit e jetës, që pasaj fillon jeta bëhet diçka shumë e zakonshme dhe me të tjerë. Vinë fëmijët, vinë vështirësit, vinë këto, dhe largimi. Ricardi me largimin e ti prapë më kalon një mbështjellje shumë të fortë. Sikur nuk e din, sikur ka bërë diçka një magji brenda me që unë të mbledh vetëm kujtimet më të bukura të jetës tonë, ti kem një armë mbrojtëse shumë të fuqishme brenda vetes, kem kujtime vetëm të bukura. Ai njeri vazhdon të jetë shumë prezent në emocionet e mia. Ai vazhdon të jetë një gjë shumë e veçantë. Vazhdoi kërkoj të falur për dobësitë e mia, se edhe unë njeri nuk kam qenë vetëm e fortë. Dhe është një postulat në Bibël. Luftën e mirë e luftova, e përfundova vrapimin, e ruajta besimin. Dhe unë jetën time me Ricardin që i ka merituar të gjitha që arton të gjithë rotu, them e desha fort, më deshi fort, i përbaluam të gjitha vështirësit, dhe e përsolla ashtu si që meriton. Dhe pra mbetet ashtu si që meriton. Është pranvera e vitit 2020, sa po ka filluar, një trudi, një apokalips, një të merë për tërë njerëzit, në një të rozullin, nuk në dodi absolutisht asë që të vinte të shikoje me sy. Ishte një sulm i çuditshëm, i befasishëm që sulmon të mushkrit e njeriot. Njeriot në gjithë rozullin më ndije krejtësisht i pafuqishëm. Kjo ndodhi edhe këtu, mes nesh. Unë kaloja në atë kohë dhe sigurisht nuk takoja njerëz. Diku ndi shkëputur, plisja me vetën time. Mendoj miliona që shtu këshin nga lajmet që vinin,
Nga kronikat që shikoja se si njerëz kapic buluheshin me karton në New York, pale në Italinë tonë të afërt, një të merri vërtet. Kisha folur me Ricardin për këtë jam të madhe që gjetë njerëzimi dhe pamundësinë e njeriu për të përballuar. Po ishte marsi. Ende unë komunikoja me ta. Nuk dua ta kujtoj për asnjëri të merrin që kemi kaluar. Duket se sikur kanë vite që kanë, jo, shumë afër ka ndodhur kjo gjë. Por në 20 prill ti ka larja. U fik. Ishte një lindur, artisti lindur. Komplet. Edhe në realitetin e ndikrën e krimtarisë e ndikrën, ishte në nivelli shumë të lartë e ndikrën. Dhe njerëzit ikin po vepra mbelit. Edhe do të ketë një kohë në një jetë më të gjatë e ndikrën. Bën 2 vjetë, po ne asë njeri, nuk mund të apranoj i kënë tante. Jo pëse ishe artist, po se ishe njeri i madh me emrin Ricard. Edhe emrin e ke shumë të veçantë, nikoj. Të mbyt kujtimi për ty. Me të thënë drejtën kam lindë një ditë shënuar. Me një prill, ditën e rrenave. Por nuk kam gjenë rrena cak kur me thënë. Nuk e pranoj. Ricardin në thjeshtë si manifeston të njëri në zakonshëm, ashtu si e shojmë natyrshëm edhe në personajit që ka nërtu, edhe në filmat që ka nërtu. I paftë për të i rrujër të tjertë, dhe i shumë i zoti për të qenë dashamirë së da gjithë. Ricardi ishte papagjan, ishte njëri që kryonte, por vinde në dyshim gjithë shka dhe euforin, për shumëll, e qëfrynde në përmjet një lojë realizmi, të quditëshëm, në më tënë, a i të cilë të në vete edhe. Unë e një felë në plonë e një historioni, i cili ka ditë në mbalë ligjaratat, në fletë për historin e popullit shqiptar, viste në të mënyrë, sikur se dhe ishte pjesë aty në ndodhive, aty në ngjarjeve, ishte bindës. Ishte një aktor që dëshuruaj dhe dinte se cila është dëshnia. Dëshnia për artin, dëshnia për jetën, dëshnia për mitësin, dëshnia për natyren, dëshnia për pikturen. Edhe menoj që me menën time, Ricardi ishte të buris gjutë, të bani aktimin, u bo familjar, u bo prindi mirë, i realizoj gjitha, bëri dhe pikturën, bëri dhe librat. Do thënë, ai bëri kompleks një jetë që ai e deshti, edhe besoj që e mylli mirë, edhe e dinte që e mylli.